Jisafir në kult ora këtë her vjen historiani i letërsis Stephen Greenblatt. Me Greenblattin do të flasim lidhë me librin e ti më të fundit, Tiran, Shakespeare për politikën, i dalë në 2018. Se janë tiranët në dramat e Shakespeare-it të rëndësishëm në shpjegimin dhe të karaktereve të tiranëve të tashëm. Cilet janë faktorët kryesor të ardhjes në pushtet të figurave të tilla autoritare. Këto dhe shumë të tjera mund t'i mësoni të shtunën në ora 14:15 në Kult Ora.